Jo, s'është kulmi, jo, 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 nuk është ajo, jeni gabim, ju jeni gabim me që vlerësoni në këtë mënyrë. Në që ata flakadan doqen procedurën antikushtetuese aty. Prandaj mos i shif kështu ti si flakadan. Shifi si një mjet që doqi procedurën antikushtetuese, të lutem. Doqen ata flakadan, doqen parlament procedurën antikushtetuese të shumicës. Nuk ka ministrin Rama përballë dhe nuk i artikuluat asnjë nga kritikat ose akuza që po e peti që ai po ndiqte, ai po ndiqte Facebook, ai po ndiqte Facebookun tim nga dhoma. A se peti atë? Po se peti Facebookun është kjo zonë po, po, po aty me se do i thoja unë? A më thua po jo? Të artikuluat aty, akuza që artikuluat aty ishte kohë proteste. Po unë ja numrova gjitha dhe i po, po ndishte një nga zyra e lindës. Zoti Berisha, akuzonin nga Partia Demokratike Zyrtare se ju po bashkëpunoni në kundër interesave të qytetarëve, për të duke mos lejuar letimi, diskutimin dhe debatimin e projekt buxhetit dhe miratimin edhe disa amendamenteve të publikuara për tyre. Identike, identike, identike me... Identike me akuzat e formul që i dërgon të me shkrim Taulan Balla. Nuk ja vlen besoj të komentojnë për to. Nuk ja vlen. Por në fakt nuk po debatohet fare për projekt buxhetit. Sepse procedura është antikushtetuese. Sepse procedura është antiligjore. Kjo është e vërteta. Urdhroni. Tani, jo, që është e qartë që është antikushtetuese. Urdhro, hapat jemi në vazhdim, por sot ne dështuam gjithçka që majoranca kishte planifikuar për të mashtruar shqiptarët. Pa, se mund votojnë, ata do votojnë me Zoom. Ata do votojnë me Zoom, ata kanë kaluar në ilegalitet. Ne nuk bëjmë luftë me virtuale, ne bëjmë luftë me realen. Zoti Berisha, betejë juaj nisi për komisionet hetimore dhe jo për të penguar diskutimet që mund të ngrihen për buxhetin, apo s'është? Betejë ajon nisi për këto arsye. Së pari mohimin e drejtë kushtetuese për komisionet hetimore. Së dyti mohimin e drejtë legjislative duke mos sjellë në parlament 32 ligje, rezoluta dhe amandamente të opozicës. Së treti nisi për mos pranimin, mohimin e drejtës opozit për zgjedh për fajsues të vetë, po për të bërë të gjithë lojnë me për fajsues të zgjedhur nga Edi Rama. Së katërti, nisi sepse ministrat Edi Rama e të tjerë nuk paraqiten interpelanca si të përcakton. Pra, deputet të opozitës nisen betejnë e tyre pa kthim, se de facto ata vjanë këtu pa të drejta dhe këto të drejta nuk janë të tyre personale, po janë të popullit opozitar. Është vetoja që kushtetuta i e popullit opozitar për kontrolin në përmjet komisionit. A mendoni se me këtë mënyrë do të arrini që t'i merrni të drejta tua janë në kuvendit në Shqipëri? Mendoni se do të bindet Rama kështu? E tan e pitas. Do fitoj. Zoti Berisha, mendoni se është ezauruar hapi që ju keni ndjekur me bllokim seancash, do duhet që të kalojë edhe një hap tjetër për këtë vendimarrje grup parlamentar për të vendosur hapin e radhës. Gjithçka në kohën e duhur, po ju si të shihni, betejë është pa kthim. Parlamenti monist nuk ekziston. Qëllimi ynë është që parlamenti të ketë pluralizmin e vet. Ne mund t'ikim nga parlamenti, mund bojkotonim parlamentin. Ose dhe kemi të drejtë 100%. Të gjitha janë në agjendë, mos u ngut. Janë në agjendë, çdo gjë është në agjendë. Cili do të jetë ai hap që duhet ndërmarrë me shoqërinë? Pra ne, prisni. Jemi në respekt të parlamentit. Ne nuk bojkotojmë parlamentin, se këtë do në Edi Rama. Ne po zhvillojmë betejën pa kthim në parlament, sepse kemi konstatuar se ka një mirëkuptim të gjerë dhe mbështetje të madhe në popull kjo betejë që po bëjmë. Faleminderit. Kam mbaruar këtu, zoti Berisha. Lidhem pak me gazetaren Eksela Sheu për të kuptuar çfarë ndodhi në seancë.